måste du se på mallen var när du spelar din timma med en mur. Bejtet të gjatë serenatave në Shkodër. Bejtet shkodrane janë praktikuar shumë herë edhe në serenata, kur grupe të rish shkonin në ndritare të vajzave të ndryshme dhe këndonin. Për të tërhequr vëmendjen e ndonjë vajze të bukur, veçanërisht kur ndonjëri prej djemve të ri ndjente simpati për të. Në këtë rast, Bejta ishte pjesë e ndonjë këngë të njohur dhe zëvendësonte vetë këngën, por me një synim të caktuar, të cilin e kuptonte vetëm vajza që e dëgjonte nga dhoma e saj. Edhe bejtet e krijuara në serenata në përgjithësi nuk janë ruetur, sepse në këtë rast janë kënduar këngë kryesisht lirike erotike. Në këtë drejtim, kanë bejt proverbial një dialog i thënë me bejtë e qyteprit, midis djalit poshtë ndërtesës dhe grues në shtëpi brënda, të cilët kishin shumë diferencë moshe. Gruajti kur kishte qenë një nga vajzat më të bukura të qytetit, shueruante bukurinë gjithnjë, edhe pse tashmë ishte e martuar prej shumë vitesh, kurse djaloshi ishte një këngëtar i ri, tashmë e njohur nga të gjithë, të cilit sapo kishte filluar t'i këndojë zëri i tij prej bilbili. Ky djalosh, me grupin e vet të serenatës, shkon në ndritaren e asaj grueje dhe këndon këngën me një melodi të njohur, atë të këngës Besën Makedan, duke i thënë fjalët e strofës së parë në formë bejte. Besën Makedan, kur më the se të duhe? Kur e more ndrejkën, pse s'më pyte mua? Vajza, tashmë grua e martuar dhe në mosh, me njëherë hap dritaren, u hedh një sy të gjithë të rive dhe këndon me një zë shumë të bukur. Unë e mendoj dekën, në rini kam pas nam, kur e kam marrë ndrejken, kam kenë bërkët sa tam. Të ri qeshën me këtë përgjigje kështë të goditur, me një nën tekst të qarë dhe largohen duke përshëndetur me respekt dhe gruan simpatike. Kjo bejt me kujton një rast kur në Shkodër në një serenat, në shtëpinë e një vajze shumë të bukur, në mesin e viteve 50 të shekullit të kaluar, në natën e dytë të serenatës, del tek dera i ati vajzës, një burri nderuar dhe i kulturuar, dhe i fton të gjithë pjesëmarrësit e serenatës që të futen në shtëpi, ku u kishte shtruar tryezë me të gjitha të mirat dhe ku shërbimin e a bëri vet vajza e bukur, shprehet kështu në një kujtim të tij profesori Sali Bali. Tek dera, i zoti i shtëpisë i përcolli duke u thënë me dashamirësi këtë bejt: me gjithë zemër unë po dal, me ju hap derën e shtëpisë, mua mbahet zemra mal, kur i këndoni i bukurisë. Kjo ishte një nga bejtet e shumta që u thanë atë natë të veçantë. Të rit nuk shkuan më asnjëherë në shtëpinë asaj vajze të bukur, e atij zot një fisnik. Me kënaqësinë e përhershme se ti dhe Shkodra jonë, që ka ditur gjithnjë të respektojë qytetarët e vlerat e saj. Ti e din sa të du, se po më lene parë.